kanë përfunduar punimet për rekonstruksionin në rrugës Lales Bizdraç, 6.8 km gjatë, një investim ky i qeverisë nëpërmjet Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Rruga është pjesë e aksit rrugor rajonal, që lidh zonën turistike të Kepit Rodonit me pjesën tjetër të njësisë administrative të Ishmit, pjesë e bashkisë së Durrësit. Zona Kepit Rodonit me bukurinë sanatorore, por dhe me objekte të shumta të trashëgimisë zonë historike, është thyer një qendër të rëndësishme turistike. Gjithnjë më tepër vizitorët drejtohen kësaj zone për të kaluar një eksperiencë të veçantë natyrë, por edhe për të mësuar për kulturën dhe historinë e vendit. Për më tepër, vetë Ishmi ka rreth 9000 banorë, të cilët kanë nevojë të qarkullojnë dhe të lidhen më mirë me pjesët e tjera të vendit. Për këtë arsye, rruga e re do të ketë ndikim të drejtpërdrejtë në zhvillimin e turizmit dhe gjallërimin e ekonomisë lokale. Ndërkaq bashkia Durrësit ka bërë të ditur se me fondet nga buxheti i saj, prej 20 milionë 800 mijë lekë, do të ndërmarrë rekonstruksionin e rrugës së Kepit Rodonit. Afati kohor për realizimin e këtij investimi është 200 ditë. Në këtë mënyrë rruga e Lales Bizdraç dhe rruga Kepit Rodonit do të plotësojnë rrjetin automobilistik për të bërë lehtësisht të arrishme të gjithë zonat turistike të Bregdetit të Ishmit.